Gjuatia e paligjshme vazhdon që të jetë e pranishme në nivele të frikshme pavarësisht moratoriumit i cili nuk është zbatuar as pak. Presidenti i Federatës Kombëtare të Gjuetisë Themi Perri, gjatë një analize pune të kësaj shoqate që u zhvillua në Shkodër, me pjesëmarrjen e shoqatave të gjuetarëve nga i gjithë rajoni i Shkodrës, theksoi. Kuptohet në kushtet të jetë ekstreme, që ka bërë moratoriumi i gjuetisë, i cili e ka vështirësuar shumë aktivitetin e gjuetarëve dhe i ka kufizuar ata për të organizuar dhe për të bërë atë që ata janë të interesuar dhe që kanë hobin e tyre që është aktivitet i gjuetisë. Më të goditurit, ashtu si kurse dhe stresat e tjera të shoqërisë tonë, është komuniteti i gjuetarëve. Nuk ka të drejtë asë një lojë shteti, asë një lojë qeverie, nuk ka ndodhët në asë një vend botës, që të përpaftësin e shtetit që nuk zbaton të ligjet e tje, të ngrejnë edhe të shpikin një marzi që mund të themini që është moratoriumi i gjuetisë. Zëvendës presidenti i shoqatës së gjuetarëve Zydi Mustafa tha se pritet të çelet drita jeshile për gjuetarët në muajin gusht, pasi nga qeveria është premtuar shfuqizimi i këtij ligji. Shpresa të gjitha njerëzit që janë këtu presin nga momenti në moment që moratoriumi të hapet me ligje me rregulla të forta, sepse duke u hap një moratorium me ligje me rregulla të forta, gjuetia do të kenë një gjatësi më të madhe. Pse mund të kenë një gjatësi më të madhe? Para arsye sepse sot është bërë një gjuti e çrregullt nga gjuetar të fortë, një gjuetar që të papërgjeshëm, ku pjesa më e madhe që janë anëtarë të shoqatës veteran dhe gjuetar të vjetër, që e njohin rregullin, kanë kaluar provimet nga më të ndryshme çish në kohën e partisë punë dhe sot dhe njohin rregullat string, ata nuk gjujnë dhe ata nuk merren me gjuti. Antarët e shoqatës janë në zbatim të ligjit, por ata thonë se janë gjuetarët amatorë dhe të palitshëm, të cilët me metoda korruptive vazhdojnë që të gjuajnë pas një kriter, duke sjellë kështu dëm të mëdha të faunës, por edhe penalizim për pjesën tjetër, e cila është e licencuar.